Thank you.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله يرويك يا رب. Pritom edhe pak dhe i sot së shtu një mirë. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. على رسول الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. لله الفاتحة. كان يلحم في شبيرت رحمة الدين. Bënë njetë me falë namazin e gjenazës, namazin për Allahun Gjellëshanu, salavatet për pejgamberin a.s. duan për këtë gjenazët e burit, bështetje imun dhe këthenu nga kibla. Sofie dhe pak që tua, mundje dhe vishë pak. Allahu Akbar! السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. تزني سورة الفاتحة. Скажи мне,
Të dashur familjar të Mursel Murat Ferratit, të dashur pjesëmarrës, dita djeshme ishte rëndë për ne. Ndarja nga jeta e shokut ton të idealit nuk e goditi vetëm familjen e ti Ferrati, por të gjithë fshatin e ti të dashur bare. Dhe të gjithë shale, unda nga ne një familjari mirë, një shok besnik, një luftari devotshëm. Prandaj, me dhimbje të madhe po i citoj këto vargje, në këtë rast, për bashkë luftarin tonë, që një ditët më të vështira, por edhe më të lavdishme, të asaj epoke që tash kanë hy një histori, e këto ditë, ishin epoka ushtrisë shqiptare të Kosovës, e në këtë epokë është skalitur edhe emri i Mursel Murat Ferratit. Atë dhejër t'i kemi bosh, ati i shërbet në mënyrat të ndryshme, kush me pen dhe kush me push, brenda dhe jashtë, mjafton që ta duash e të sakrifikosh për të. Në këtë marsh, veproj i palodhur edhe biri i pest me radh i Murat Ferratit Mursel. Mursel ishte një burë
që u rrit në kënakun e një familje me tradita dhe ideale të përkushtuara kombëtare. Tërë këtë frumëzim, si i ri, e morin nga pararësit e ti që këshin dëgjuar rëfimit e tyre në përnet të gjata të dimrit, në oda borash, për vojtjen e persekutimit barbare të pushtosit sërb dhe urrejtja për armis sa vind të shtojnë të gjeneratat që i takonte edhe Mërseli. Në për këtë oda të shales gjithherë jehën të kushtrimi i zbolatinit, Ahmet Selacit, Bislim Bajgor, Sukshin Kovacic dhe i kaqakot të fundit i kaqakut të fundit Sherif Tërsena, por pa i harruar edhe shumë figura që i takojnë historis, si qishte Bejta dhe Ferizja Jetit, që të dy nga fshati Bare, që në vitet e 40-ta vran kriminelin në mes Mitrovicës Gaç Fortunicin. Hecim shkallëve të historis, drejt epokës e ushtrisë imtarët Kosovës, pa i harruar dëshmorë të luftës e fundit, e ata janë shumë. Por po i përmendim, me Uken, Shemsi Ahmetin, Is Mërnicen, Gjevati Sufin, Hamdi Ferati. Mërsel, Morat Ferati, lindi me 2 maj 1967, këtu e 55 vite më parë në fshatin Bare. Shkollën fillore e ka filluar dhe përfunduar në Vendlindjen, kurse 2 vjet të shkollës së mesme i ka përfunduar në Trepshë, ndërkaq 2 vjet të tjera i ka përfunduar në Mitrovicë. Mërseli u lind, u rrit dhe u shkolluar në kushtet e rrethana robria, si të gjithë shqiptarët që mbeten jashtë trojeve të Shqipërisë natyrale. Edhe pse i lindur dhe i rritur në kohë e rrethana robrie, ai dhe familja ti nuk ju nështrua armikut as atëherë, kur u kesh trajtua bashkë me babën e ti Muratin, as para luftës e as gjatë luftës shërimtare. Babaj ti, Murati, e kishtë eruajtur pushken për ditë vështira, e kishtë eruajt pushken për të luftuar për lirin e Kosovës, për lirin e bashkim këmëtar. Prandaj, atëherë kur ushtria shërimtare e Kosovës doli publikisht edhe në shalë të Bajgorës, Mërsel Ferati me pushken e babes Muratit ishte inkuadruar tek dajt e ti në kompani në fshatin Sum. Kjo kompani ishte njësi varse e batalionit të dytë të brigadës 121. Me UKA të zonës operative të Sholës, batalionin e dytë e komandante Ajet Bajrami, apo si e quashim ne Ajet Dedia. Fillimi i luftimeve në rajon në Shalës e Bajgores, Mërsel Feratin e gjenë në ratë e ushtrisë i mëtarët Kosovës në fshatin Sumë, ku vepraj deri në përfundim të ofanzives së shtatorit 1998. Pas ofanzives së shtatorit bëhet restrukturimi i njësive të brigatës. Pas këti restrukturimi, Mërseli do të bëhet pjesë e njësitit të Bares, i cili vendosit në kazermen e Bares. Në atë kazermë do të vendosin edhe njësia speciale, policia ushtarake dhe njësitia artilerisë, pjesë e asaj kazerme, të cilën e komandante Shemsi Ahmeti ishte edhe Mërsel Ferati. Mërsel Ferati i kaloi me përkushtim dinitet e gatishmëri, sfidat në për të cilat kaloi, në për të cilat kaluan edhe bashkëluftar të dhartë e ti. Ai ishte i afërt me bashkëluftar, ishte bashkëpunuës dhe i gatshëm
të ju gjendet afer shokve. Pas nderimit të Kosovës, ushtria shqiptare Kosovës u transformua në trupa mbrojtës të Kosovës, kurse zona operative Shalç u transformua në zonë e katër mbrojtëse. Pjesë e trupa mbrojtës të Kosovës ishte edhe Mursel Ferati, ku kreu me përkushtim detyrat që janë ngarkonëshin e prorët e ti. Pas shorjes së trupa mbrojtës të Kosovët, atër edhe Mursel Ferati kaloi në jetë civile. Nga viti 2011, Mursel Murat Ferati do të punësohet në menjerën Trepça në Stantork, në sigurimin fizik, deri në fund të jetës së tij. Punoj si udhëhes i ndrimit. Shokët e tij, minator, ruajnë kujtime të veçanta për te. Mursel Murat Ferati, edhe pse jetoj vetëm 55 vjetë, ai dha kontribut të çmushëm në luftën për liri, në radhë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, në radhë të trupa mbrojtës të Kosovës, por edhe si udhëhes ndrimi në sigurimin fizik në menjerën Trepça në Staritark. E nderuara familje e Mursel Feratit, duhet të jeni krenar me birin e familjes tuaj, jo si familjar e ne si shok e bashkëluftar të Murselit. Sot pëndahemi vetëm fizikisht nga ky burr, nga ky shaljan, nga ky shlirimtar e punëtor i vyshur, sepse kujtimi për të nuk tretet. Shokët e bashkëluftëtar do ta kujtojnë gjithmonë me nderime dhe respekt. O Zot i Madh, dërgoje këtë Mursel në venin më të merituar. Faleminderit e ngushëllim e familjes Ferati dhe gjithë luftarëve, gjithë brigadës 141 dhe gjithë të pranishme. Faleminderit. Falenderojmë shumë Bacin Ali për fjalën, për mesazhin. Një mesazh shumë përkujtues që na çon deri në atë nivel që ne të lutemi shumë shpirtërisht për rahmetliun Mërselin, të lutemi Allahu të madhruar që këtë rrugë që ka filluar për ahiret, t'ja lehtësoj Zoti i Madh Gjellëshanuhu e të përfundoj në xhenet, e atje të takohet me shokët e vetë të luftës, me prindët e tij dhe me gjithë besimtarë të besimit islam, insha Allah. Rahmetlim në ca përkujtim në kompas gjeneratës, kemi pas raportet mira që prej femirije me ta se me të njihna shumë heret. Me një fjallë kam për shtype të jashtë zakonshme për personalitetin e ti, prandaj duke në gjoftë se ka qeni tilë, kemi shumë shpresa se në dorën ati të cilit sot po dërzojmë rahmetliun, Allahu do të trajtoj me mshiren e vetë. O Zotë, mshirue, begatue dhe familjes e ti jepi sabër, ja, rëhëmër rahimi. Prandaj tash pa vanu ma shumë, po vazhdoj me ceremoninë varrimit. Kosovës,
Sandor, Darov. Крейт нарки, да. Я веду, куда видишь. Она сейчас шел, сейчас ей. Не, раз. Лера. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسك إذا وقب ومن شر النفاثات في الوقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إذ يقول في محكم تنزيل بعد استعيذ بالله. بسم الله. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فلدريمة متسن شاردون كل مورة يدريتو إما الله تجد بشتات شميتي لليبرنة إيه نور قطر جدو برسان تتشير ديكين بستيك نيكيني بردوكيو. Paqa, shpëtimi dhe gatit, mirësi dhe mëshira, pa kufesh me Allah të vëqiblu të gjithar qofshën për mbi të dërgorin ton të fundit, Muhammed Mustafa Alihi Saratu Salam në lidhe me të cilën e shvalur, inne keme i jetun, o inne hum me i jetun, me të vërteti o i dërgorin do të vëdesë shmirë, pa dhe ta të cilët vim pas të gjithashtu dhe të qeve të ikin. Gjithashtu paqa dhe mëshira, pa kufesh me Allah të vëqiblu të qofshën për mbi familin e ti të ndashtë në bujarë dhe biznike, mbi shokët e ti besnik, mbi të gjitha ata të cilët e trasuan dhe trasuan rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit, që kur ndodhen në një vdekje, familja thonin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, te Allahut jemi dhe patjetër te ai do të kthehemi ne të gjithë. O Zoti ynë plot mëshirshëm, rahmet lijon mërselën të cilën e varrosëm në këtë varr, shoqërojmë me laçet dhe mëshirën e sotit pa kufishme dhe jo me laçet e ndeshkimit të ndjarë Rabbel Alamin. Tëra i kontribut që ka dhënë për çështjen tonë kombëtare, Zoti madhreshëm leti gjindët sot e tutje dhe ti t'ja vlerëseshin gradën më të lartë se vapeve me xhennet el firdaws ala ya Rabbel Alamin. Zoti ynë madhreshëm, mos e lëtë vetmuar mërselin mirë, po bashkangjete me shpirtrat atyre me cilët ishi i kënaqur me ta, njëkohësisht me fërfisën e ti të ngushtë në vendin më të lavdruar në xhennet el firdaws ala ya Rabbel Alamin. Kur ta llogaritësh në llogaritëm një llogaritë lehtë, jep ja libër nga ana e djathtë, që t'jetë i gëzuar, mos t'jetë i vetmuar dhe si dëshmuar, mirë po t'jetë i shëqëruar me shpirtrat atyre me cilët ishi e kënaqër me ta, njëkohësisht me fërfisën e ti të ngushtë në vendin më të lavdruar në xhennet el firdaws ala ya rab. Një herë të lutemi Zotin madhreshëm me rahmetin mërseli familjarët, fërfisën e ngushtë dhe gjerë dhe mbarë kolektivin apo shëqërin, që i la pas vetin këtë dynjatë përkoshme dhe kalimtare që në sabër dhe garet, ndërsa rahmet lijon mërselin të cilën e vendosëm në këtë varsh problemet gjennet. Amin, amin, amin. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
t'ju informoj për të po me duhet t'ja dho fjallën djallit të Murselit Granitit që t'ju drejtuhet me një falenderim veçant. Në emër familjes, në emër të masporë dhe në emër familjes Feroti, i falenderoj shumë për pjesëmorrjen në arrimin e bobit tëm. I mirë pres të bërtpome në shpinë ku ka jetuar bobi jam për fatësisht në fshatin Slatin. Allah i shpëlbi. Allah i ruaj vllaznie murt më veç informatën se ku do të mbahet pomja. Ndërsa familja ka pregadit edhe një drek modeste, kush muni më këthyje, mirë bëni. Ndërsa ata që janë me agendin e ditës me siguri se familja i mirë kupton. Edhe një herë, gjithë juve, Allah ju rujt, ju bekoft, e ja u këtheft soj familje gëzimin shumë shpet në familjen e tyre, e në gëzoft Allahu i madhë të gjithve, ja rabin, gjenetin e madhë, gjenetin fërdos. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.
Oh.
Zem. A e mirë. Pak, pak. Pak. Hayır. Allah'a emanet olun.